Përshëndetje miq të emisionit 05, si çdo të shtunë tjetër edhe sot jam në sheshin e Ferizajt. Pra jam këtu për të dhuruar shpërblime nga sponsori jonë besnik, Bas Market. Një ndër shpërblimet që ju e doni më së shumti. Bas Market dhuron nga 25 euro për gjithsecilin qytetar. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit. Përshëndetje për juve. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Ferizaj. Ferizaj. Po, A fshati e shikoni emisionin 05? Po. A e dini ndonjë sponsor tonin? Urna? Bas Market. Po, përgjigja është e saktë edhe jeni fitues të 25 euro nga Bas Market. Urdhnoni kuponin vetëm bëje për kamerën edhe ju përshëndes. Ndiqni emisionin 05, vizitoni Bas Market. Faleminderit. Përshëndetje. Jo nga Bas, je e mirë. Mirë ti? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionin 05, jam sot në sheshin e Ferizajt për të dhuruar shpërblime nga një ndër sponsorët më besnik të emisionit 05. A e shikon emisionin 05? Po, A e din ndonjë sponsor? e ishte në këtë bosi. Bosin, po, pikërisht sot kam shpërblim nga Bas Market. Po, a na përcjell në rrjetet sociale? Po, po, A na ki follow neve ose Bosin? po, po, krejt. Hajde, a mundesh me na tregu? Hajde ta shohim. Deri sot ta gjen. A po të punon telefoni? Hajde, gjoje Bas Market edhe ta shohim. Mos u ngot ku kemi në dispozicion sot do. Po, ktheje për kamerën të lutem. Mbaj telefonin ashtu. Veç një moment se po i shoh në ndikon në Viber. Ktheje ashtu. Edhe po shihet. Je fituesi 25 euro nga Bas Market. Mbaj kuponin për kamerën edhe një herë kështu. Faleminderit shumë. Vizitoni Bas Market dhe ndiqeni emisionin 05. Kalo mirë. Përshëndetje miq të emisionit 05, si çdo të shtunë tjetër edhe sot jam në sheshin e Ferizajt. Pra jam këtu për të dhuruar shpërblime nga sponsori jonë besnik, Bas Market. Një ndër shpërblimet që ju e doni më së shumti. Bas Market dhuron nga 25 euro për gjithsecilin qytetar. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit. Përshëndetje për juve. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Ferizaj. Ferizaj. Po, A e fshati Duka. shikoni emisionin 05? Po. A e dini ndonjë sponsor tonin? Urna? Bas Market. Po, përgjigja është e saktë edhe jeni fitues të 25 euro nga Bas Market. Urdhnoni kuponin vetëm bëje për kamerën edhe ju përshëndes. Ndiqni emisionin 05, vizitoni Bas Market. Faleminderit.